do cilim i suf sulevari në përmjet studentve të artit, këtë vepër me përmasa 36 dhe 54 cm e teknikës vaj në karton, i përket vitit 1970 dhe propozohet me çmimin fillestar 1500 euro. I suf sulevari në fakt i kemi të përfaqësuar edhe këtu në studion tonë, është pikërisht ai portreti që shpeshherë në sfondet tonë duket, kryesisht nga ana agencit, po, është kjo pikturë kaq e këndshme, edhe veçantë që ne kemi zgjedhur që ta përfaqësojmë edhe në studio nëpërmjet galerisë që ne kemi ndërtuar këtu. Por ja tashmë kemi me një vepër të prezantuar për herë të parë në program nëpërmjet studentëve të artit. Isuf Sulovari ka lindur në Elbasan, ai ka zhvilluar karrierën e tij kryesisht si piktori realizmit socialist. Është një piktor i tablos kompozicionale që realizoi me temën e ditës, temën historike apo edhe portretin, ashtu sikurse e përmendëm pak më herët, njihet për stilin e tij të veçantë piktorik, të ndikuar kryesisht nga piktori kubist Leger në vitet 81 edhe më pas deri në vitin 1955. Duke trajtuar temën e ndërtimit të realizmit socialist, figurat e tablos së Sulovarit shpesh janë ndryshe nga piktorët e tjerë, në të vihen re ngjyra dekorative, ashtu sikurse mund të shohim edhe në tablo në fjalë, por edhe forma të tilla që në fakt shkojnë larg naturalizmit akademik. Ai dhe themi mbeti një piktor i provincës, por ndikoi shumë në kufizimin e shabllonit të tij në krijimtarinë pas viteve 1990, sepse piktori Isus Sulovari është pjesë e piktorëve që janë ekspozuar shumë në Galerinë Kombëtare të Arteve në Tiranë, po ashtu edhe në Elbasan. Një pjesë e veprave të tij ndodhen aty, ndërkohë që nga viti 56 ka qenë pjesëmarrës në ekspozita të ndryshme lokale dhe kombëtare, si dhe në ekspozita shtetërore në Rumani, Austri, në Bienalen e Aleksandrisë, në e të tjerë, po ashtu është i censuruar për frymën moderniste. Kujtojmë që Sulovari është ndarë nga jeta në vitin 2006. Duke si një skenografi në fakt, apo jo, Gens? Jo, në momentin e parë kur shoh këtu ka një lloj një lloj koreografie, do thoja, pa frikë, dhe vendosje do në që të kujton një farë mënyre edhe linzimin e Matisit, e cilët do më dhe në djetë që studentët asaj periude kishin një lloj admirimi për autor, si që ka qenë Matisi, apo Picasso, apo Braque. Ndërko që këtu ka në mënyra se është nërtuar dekorativisht, ka një lloj do më valzimi, nuk po them valzimi sepse ka prej lëvizjes djalit apo lëvizjes vajzës. Është e gjitha do ndërtuar si një lloj koreografie, dhe ajo që do thoja është paleta cilën ai ka përzgjedhur. Normalisht ne kemi njohur Sulovarin, cili përdor një paletë ngjyrash të ngrohta, pra duke kaluar tek ngjyrat e ngrohta, duke krijuar një lloj harmonie brenda saj dhe duke tentuar të rezonoj përmes tyre. Ndërkohë që këtu ne kemi me përgjithsisht me të ftohtat, ku kemi një umbro e cila krijon gjithë siluetimin poshtë. Ajo që më bën përshtypje është mënyra se si e ka hedhur, domethënë tek plani i parë poshtë, mënyra se si është krijuar linjëzimi. Linjëzimi është tetë i lirshëm, këtu tregon që ka qenë totalisht, po totalisht i lirë në atë që ka bërë, dhe mund të them që është tetë genuin, pa asnjë lloj censure, pa asnjë lloj filtri. Dhe themi drejtën, kjo e ka karakterizuar Sulovarin gjatë gjithë periudhës krijimtarisë tij. Dhe ju thatë për para që, do më thënë, si autor provincës, nuk jam dhe akord me faktin që etiketoj si autor provincës. A i ka shfrytzuar provincën që të kryonte ashtu si që kishte imajin e idene krijimtarisë si pas ti, duke, si që thamë për para që nuk ishe në vëmëndje piktore. Përveç se nuk ishe në vëmëndje, a i deshte që ta shfrytzonte për të kryuar si pas një vizion e ti. Është thuet që ka influenza nga Legeri, por që Ferdinand Leger, por që mënyra se si i ka ndërtuar kompozimet, a i ka pasur influenza, mund të them, edhe pa frikë edhe nga strukturalizmi rus, po të shohim verbat e ditë para, do më që normalisht duhet konsiderohet si një nga artistët formalist shqiptar. Mund të themi i pasër formalist, mënyra se si i ka ndërtuar karakteret, mënyra se si i ndërton kompozimin, qoftë edhe pejsazhet, qoftë mos harrojmë që edhe pejsazhin, ai ka trajtuar edhe pejsazhin, por edhe mënyra se si ka ndërtuar kompozimet, disa prej tyre me natyrë monumentale, janë me një lloj, mund të them, influenca ose me një tendencë strukturaliste të pastër, dhe mënyra se si ai ka punuar me koloritin, ka dhe një lloj, në disa momente mund të shifet dhe elemente fovizmit. Ok, e mbyllim këtu këtë vepër të Sulovarit. Faleminderit Gens për komentin tënd. Do të kalojmë tek vepra e radhës.